Assalamu alaikum wa rahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Kur'an-e Karim me Allahu i madhrishëm në Kuranin famlart shpesh herë ka nxitur besimtarët për sakrificat financiare. Një vend ai thot: "Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum." Gjithçka që shpenzoni nga pasuria juaj në rrugën e Allahut është për dobinë tuaj. Dhe gjithashtu ka treguar një shenjë dalluese të besimtarit që ai shpenzon vetëm për të fituar pëlqimin e Allahut. Thot: "Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah." Dhe ju shpenzoni vetëm për të kërkuar pëlqimin e Allahut. Andaj sa fatlum janë ata të cilët e shpenzojnë pasurinë e tyre me këtë synim në rrugën e Allahut. Dhe sot me bekimin e Allahut të madhrishëm në faqen e dheut, përveç Ahmedianit nuk ka që duke synuar pëlqimin e Allahut shpenzon në rrugën e tij. Padyshim mund të kenë edhe të tjerë të cilët e synojnë pëlqimin e Allahut dhe shpenzojnë pasuritë e tyre sipas mundësisë së tyre. Por si xhamat është vetëm xhamati musliman Ahmedia, i cili duke synuar pëlqimin e Allahut dhe duke ndihmuar nevojtarët të varfrit dhe gjithashtu duke i treguar botës fytyrën e vërtetë të Islamit, e mundojnë veten edhe bëjnë sakrifica financiare në rrugën e tij. Në të vërtetë, çdo shpenzim që bëjmë, qoftë për nevojtarët, qoftë për besimin, e bëjmë vetëm për hir të Allahut. Allahu i madhrishëm për veten e tij nuk ka nevojë për asnjë shpenzim nga besimtarët, nga njerëzit. Ne kur shpenzojmë për hir të tij, do të thotë
për dobin e krijesave të tij dhe për mbështetjen e fesë së tij. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, duke u referuar Allahut të Madhërisëm, thot, pra është një hadith kudsi ku Allahu thot: o biri i Ademit, mblidh pasurinë tënde tek unë dhe qetësohu, nuk do të kesh frikë, as pasuria jote të zhytet në ujë, as të digjet dhe as të vidhet nga ndonjë vjedhës. Unë do të ta kthej pasurinë tënde ditën kur ti do të jesh më nevojtari i saj. Andaj ne atë që mendojmë se është shpenzim në rrugën e Zotit dhe duke synuar pëlqimin e tij në të vërtetë, edhe për të Allahu i Madhërisëm thot që kjo në të vërtetë nuk është shpenzim, por është një vepër që ju e bëni për të synuar pëlqimin tim. Edhe e gjithë kjo nuk është shpenzim, por ju keni kredituar në llogarinë tuaj. Edhe unë do t'ju akthej juve ditën kur juve ju nevojitet kjo pasuri. Në një rrëfim tjetër thuhet që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha se ditën e Kiametit, derisa të mbyllet çështja e llogaridhënies, njerëzit që kanë shpenzuar në rrugën e Zotit do të qëndrojnë nën hijen e parave të tyre, të sigurt. Gjithashtu profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë se Zotit nuk i pëlqen paraja e pist. Atij nuk i pëlqen paraja që arrihet nga rruga e palejueshme, por nga rruga e lejueshme. Nëse ato parat shpenzohen në rrugën e tij, Zoti i Madhërisëm i pranon. Prandaj ne gjithnjë duhet të përpiqemi që parat tona të jenë të pastra. Sahabët e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam përpiqeshin maksimalisht dhe shpenzonin vetëm për të synuar pëlqimin e Allahut, duke u përgjigjur në një thirrje të profetit sallallahu alaihi wasallam. Punonin dhe jepnin kontribute, jepnin sadakat. Në një rrëfim thuhet, Hazrat Abu Masud Ansari radhiyallahu anhu thot që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kurdo herë bënte në një thirrje për kontributet financiare, disa prej nesh dilnin në treg, bënin punë, dhe nëse në njëri merte qoftë si shpërblim qoftë drithra sa një en matse që i thon mud, dhe ndoshta është më pak se 1 kile, dhe sahabi në fjalë thot që besimtari i tillë e jepte edhe atë si kontribut në rrugën e Zotit. Pra ata që ishin të varfër, duke u përgjigjur thirrjes së profetit sallallahu alaihi wasallam, dilnin në treg dhe punonin, edhe shpërblimin që e gjenin, ditoren që e gjenin, e sillnin te profeti sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa të tjerët ishin kaq të pasur sa që kishin edhe 100.000 dinar me vete. Hazrat Abu Bekr radhiyallahu anhu, kur ai u bë musliman, ai kishte 40.000 eshrefi floriri, përveç tregtisë që bënte. Ai vendosi që të gjitha këto do t'i shpenzonte në rrugën e fesë, edhe vijoi t'i shpenzonte. Dhe gjatë kohës së mërgimit, ati kishin mbetur vetëm 500 eshrefi, pra moneda floriri. Nëse ne bëjmë llogaritje sipas kohës së sotme se sa ishte vlera e pasurisë së tij, ndoshta janë 11 a 12 milion pound, që është më e madhe se sa buxheti vjetor i arkës son Vakfe Xhadidin për të gjithë botën. Pra kjo ishte gjendja e tyre, që ata që nuk kishin asgjë
edhe ata punonin dhe edhe sikur të fitonin disa cent ose disa qindarka i sillnin tek i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, kurse ata që e kishin nuk u merakosën absolutisht për varfërinë dhe parat i derdhën si ujë në rrugën e Zotit. E njëjta gjë vrehet edhe tek sahabët e Mesihut të premtuar alayhi salatu wasalam. Ne kemi dëgjuar shpesh për sakrificat e Hazrat Kalifit të parë të Mesihut të premtuar. Sa herë që ai bëri thirrje Mesihu sallallahu alaihi wasallam, pra ai u përgjigj me pohim. Gjithashtu ishte Khalifa Rashiduddin sahibi, që ishte babai i nënës së Kalifit të tretë. Kur ai dëgjoi deklaratën e Mesihut premtuar alayhi salatu wasalam, më njëherë tha që një njeri që ka deklaruar një gjë kaq të madhe nuk mund të jetë gënjeshtar, dhe bëri bejtin. Dhe më pas përparoi jashtëzakonisht shumë edhe në sakrificat financiare. Si profesion ishte mjek, punonte edhe në shtet, kishte shumë të ardhura. Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam i dha atij një certifikat dhe atë e llogariti si njërin prej 12 havarive të vet. Ai tha që kaq shumë ai ka sakrifikuar, saqë i dha certifikatën duke thënë që ju keni sakrifikuar kaq shumë për xhamatin, saqë nuk keni nevojë më që të sakrifikoni në të ardhmen për xhamatin. Pra, pavarësisht se e kishte marrë këtë certifikat prej Mesihut premtuar alayhi salatu wasalam, ai nuk rreshti, vazhdoi të sakrifikonte. Ishte një çështje gjyqësore e Mesihut premtuar alayhi salatu wasalam në Gurdaspur. Atëherë Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam bëri thirrje që poshtohen shpenzimet, ishin shpenzimet edhe për gjyqin, sidomos kuzhina, për kuzhinën ishin shtuar shpenzime, sepse vazhdonte edhe në Kadian, edhe për shkak se Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam kishte ardhur në Gurdaspur, edhe ty mysafirët që vinin ushqeheshin nga kuzhina që ishte ngritur atje. Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam bëri thirrje për kontributet financiare. Dhe rastësisht Khalifa Rashiduddin sahibi, kur e mori vesh për këtë thirrje, pikërisht atë ditë mori pagën mujore. Dhe ai paga e tij që ishte 450 rupi, që ishte një shumë e madhe në atë kohë, sot qindra mijëra, të gjithën ja dërgoi Mesihut premtuar alayhi salatu wasalam. Një shoku i tij tha, ta kishe mbajtur pak edhe për shtëpinë. Ai ju përgjigj që Mesihu i Zotit thot se feja e Allahut ka nevojë për parat, pse ta mbaj për veten, pse ta mbaj për familjen. Kështu që Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam gjithashtu tregoi me shumë dashuri sakrificat financiare të disa sahabëve të tij të varfër. Ai tha që unë habitem nga sinqeriteti dhe nga patosi i lartë i sahabëve të këtij xhamati, të cilët pavarësisht se janë shumë të varfër, siç janë Mia Xhamaluddin, Khairuddin dhe Imamuddini, këta tre që janë afër fshatit tim, që të tre vëllezër janë të varfër dhe ndoshta fitojnë 3 ose 4 cent në ditë, por rregullisht japin kontributet e tyre me pasion të lartë. Dhe gjithashtu jam i befasuar nga sinqeriteti i Abdul Hafizit, i cili pavarësisht nga varfëria një ditë erdhi dhe më dha 100 rupi, duke thënë se të gjitha këto dëshiroi të shpenzohen në rrugën e Zotit. Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam vijon që këto 100 rupi ai i varfëri ndoshta i ka mbledhur prej disa vitesh, por pasioni ndaj Zotit e nxiti që ta fitonte pëlqimin e Allahut. Pra
këto ishin disa ngjarje nga sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe nga sahabët e Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam. Se si ata e shpenzonin në rrugën e Zotit. Kjo saga e sakrificave financiare që është e lidhur me xhamatin musliman Ahmedia, me bekimin e Zotit edhe sot e kësaj dite vazhdon. Allahu i madhërisëm i ka dhënë një botkuptim kaq të thellë të sakrificave financiare këtij xhamati, pra xhamati të Mesit të premtuar e Islam, sa që habitesh. Çdo vit ne shikojmë qindra shembuj të tillë. Sot sipas traditës, pra në xhuman e parë të janarit deklaroi vitin e ri të arkës Vakfe Jadid dhe duke u referuar kësaj do t'i tregoj disa nga ngjarjet besimnxitëse se si ahmedianët kanë sakrifikuar në rrugën e Zotit dhe si Allahu i madhërisëm i ka bekuar edhe në këtë botë. Edhe pikrisht kjo gjë bëhet edhe nxitje në besimin e tyre. Me çfarë pasioni njerëzit sakrifikojnë në rrugën e Zotit, duke ndjekur pikërisht shembullin e sahabëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe të Mesiut premtuar alayhi salatu wasalam, siç u thash, që sahabët e profetit kur dëgjonin ndonjë thirrje dilnin në treg dhe punonin dhe ato pak para pak qendarka që merrnin i sillnin te profeti sallallahu alaihi wasallam. Pikërisht shembuj të tillë i kemi edhe sot në xhamat. Amir Sahibi i Burkina Fasos shkruan që në rajonin Vodgur është një xhamat në një fshat që quhet Keriki dhe aty afër po shtrohe kabli fiber optik i internetit dhe Khudamul Ahmedia bisedoi me kontraktorin edhe i tha që atij xhamatit, pra organizatës së të rinjve të xhamatit, jepe një punë që edhe ata pra të rinjtë e xhamatit gërmuan 1 kilometër për këtë projekt edhe morën 1 milion frank sifa si shpërblim, që janë afërsisht 1250 pound. Edhe të gjitha ato dhanë në kontributin në arkën e Vakfe Jadid. Pra, kjo është ajo ndjenjë e sakrificës që e kemi në xhamat sot. Si Allahu i madhërisëm u ashton besimin të rinjve dhe fëmijëve të xhamatit, një shembull të tij e kemi në rajonin Penfor të Burkina Fasos. Kemi një antar të xhamatit atje që shkruan vetë ngjarjen e tij, që thotë se unë do të shkoja në udhtim dhe po mbaronte viti i Vakfe Jadidit. Nga në tjetër edhe drithrat po korreshin, përpara se të shkoja u thash fëmijëve që kur të korren drithrat 1/10 e tyre duhet t'ia jepni në çanda, pra në kontribut. Unë shkova në udhtim dhe më pas fëmijët pasi i korën i sollën të gjitha drithrat në shtëpi dhe nuk dhanë asnjë kontribut. Kur u ktheva, unë njoftova që e gjithë lashtat ishin në shtëpi. Atëherë u thash, nxirrni më një herë për jashta dhe ndajni pjesën e kontributeve, 1/10. Kështu që fëmijët ashtu vepruan. Dhe më pas përsëri pjesën tjetër e futën në shtëpi dhe u vure që nuk kishte asnjë mangësi në drithrat, edhe fëmijët u habitën që ne pavarësisht kemi hequr 1/10 e të drithrave, përsëri drithrat mbeten po aq. Atëherë u thash që Zoti ju ka treguar që asnjëherë nuk paksohet pasuria kur shpenzoni në rrugën e Tij. Kjo është pra standardi i besimit të atyre njerëzve që janë mijëra kilometra larg nesh, por që e pranuan Mesihun e premtuar alayhis salam dhe që e zbatojnë mësimin e vërtetë të Islamit. Me bekimin e
çandas pra të kontributeve largohen vështirësitë edhe forcohet besimi. Një ngjarje të tillë do t'i tregoj që është nga bregu i Fildishtës, nga një xhamat që quhet Depingo. Një ahmedian, Jakub Ahmed Sahibi, thot se unë isha prej kohësh ahmedian, mirë po nuk isha pjesë e sistemit financiar të xhamatit. Jeta ime gjithnjë ishte përfshirë në vështirësi, fëmijët gjithnjë të sëmur, edhe arat nuk bëheshin. Dhe për 3 vitesh, alhamdulillah, jam bërë pjesë e sistemit të xhamatit, sistemit financiar, edhe që nga ajo kohë unë i kam të mirë të ardhurat, fëmijët janë mirë me shëndet, dhe edhe bujqësia po lullzon. Edhe ahmedianët e rinj, pra që të porsa të arsuar, si shtohen në besim duke dhënë kontribute, nga bregu i Fildishtës një mik Zeblur Sahibi, i cili para pak kohe nga krishterimi erdhi në xhamat. Ai është i vetmi ahmedian në qytetin e tij. Rregullisht ndjek hutbet e mia edhe programet e tjera të xhamatit. Është shumë i sinqert, ka përparuar shumë në një kohë të shkurtër, edhe në besim edhe në sinqeritet. Pas betit studioi literaturën e xhamatit në gjuhën frënge dhe sot alhamdulillah është një misionar i mirë. Ai e la fshatin edhe u vendos pranë qendrës së xhamatit në mënyrë që të studiojë islamin sa më shumë. Gjatë kësaj periudhe ai nuk ka pasur në një punë, nga që lëvizi nga vendi, ishte në kërkim të punës. Bashortja bënte një punë të vogël, edhe nga ajo vjonin shpenzimet e shtëpisë në mënyrë modeste. Kur ati i thanë për kontributet, pavarësisht nga vështirësia, 5.000 frank sifa dha si kontribut nga ana e tij dhe nga ana e familjes së tij, dhe tha që pavarësisht se unë kam gjendjen të dobët financiarisht, por nuk dua të jemi privuar nga bekimet e kontributeve. Se si Allahu i Madhrishëm e qetëson atë që jep kontribute në rrugën e Zotit. Kemi një ngjarje nga bregu i Fildishtës, misionari i tij shkruan që në qyteti Bënduku i bregut të Fildishtës konsiderohet si qendër, si vatër e muslimanëve ku ka shumë hoxhallar. Dhe aty një mik Abdulrahman Sahibi e pranoi xhamatin. Ai thot që me xhamatin unë njoha me një fletushk. Para 4 vitesh unë jam bërë musliman nga i krishter familjarisht. Dhe mirë po nuk më qetësoi zemra. Por kur i dëgjova për islamin, shkova në qendrën e xhamatit dhe mora të gjitha përgjigjet nga misionari dhe u qetësova dhe atëherë bëra betin. Në kohën kur kam bërë bet, thot që ishte muaj dhjetor, edhe misionar Sahibi në xhami po jepte vaz pikrisht për arkën e Vakfe Xhadidit. Në xhep kisha 2.000 frank sifa dhe 1.000 frank sifa për tyre nxora dhe ja dhash misionar Sahibit. Dhe i thot se elhamdulillah që nga ajo ditë Allahu i Madhrishëm ma ka ndryshuar jetën, ma bekoi punën, dhe aty ku punoj kam një respekt tek të gjithë punonjësit, edhe elhamdulillah ka kaq shumë bereqet në këto të ardhura që kam, që jam shumë i qetë. Pra zotëria në fjalë që nga dita e parë kur e bëri betin është bërë pjesë e sistemit financiar të xhamatit. Elhamdulillah. Kemi shembullin e një antari të ri të xhamatit nga Tanzania. Jeni Palo Sahibi, i quajtur, i cili vjen nga Shëndepa, fshati Shtemba, dhe ai thot që un kam qenë shumë kooperac në kontributet. Sa herë që më kujtonin për kontributet, bëja ndonjë hile
edhe shpëtoja. Punoje në një fabrikë çmyrguri. Nuk isha mirë gjendjen financiare dhe kjo ishte arsye që shmangesha. Por atë që kur e kuptova temën e kontributeve dhe kam filluar të jap kontributet, mua më ka ndryshuar jeta. Dhe si vjet bujqësia më lulëzoi, më përpara 8 a 10 thas merja si të korat dhe këtë vit 56 thas orizi kam marrë. Edhe gjithë kjo është nga bekimi i kontributeve, që kur kam filluar kontributet, mua më ka ndryshuar jeta. Edhe tani po ndërtoj një shtëpi prej 6 dhomash, edhe arsyeja e ndërtimit, njëra prej arsyeve kryesore është që sa herë që vinë mysafirë të xhamatit të qëndrojnë në shtëpinë time dhe unë të kem nder për t'i mirëpritur ata. Pra, shikoni dhe edhe shpenzimet që po bën për ndërtimin e shtëpisë së re, po i bën për hir të Zotit, për të fituar pëlqimin e Zotit, dhe kështu besimi i ka dhënë përparësi mbi botën. Misionari nga Mali shkruan që një ditë një Abdurrahman sahibi erdhi në qendrën e xhamatit dhe tha se dua të bëj bejtin. E pyeta pse? Tha që gjyshi im, që ishte një njeri shumë i lartë, besimtar, në porositi që Imam Mehdiu ka ardhur, edhe shenja e tij është që ndjekësit e Imam Mehdiut punojnë në përhapjen e islamit në botë edhe kontribuojnë edhe financiarisht. Kur kam ndjekur radion tuaj dhe kam ndjekur që Imam Mehdiu ka deklaruar se ka ardhur edhe gjithashtu kalifi i tij jep hutbet, edhe në njërin prej hutbeve ai ka treguar ngjarjet e sakrificës financiare të antarëve të këtij xhamati, u binda që ka ardhur Imam Mehdiu dhe porosia e gjyshit ka qenë e vërtetë dhe prandaj dua ta bëj bejtin. Edhe ky zotëri që nga dita kur e pranoi xhamatin u bë edhe pjesë e sistemit financiar të xhamatit. Njerëzit që skajshmërisht të varfër, por edhe ata kontribuojnë në rrugën e Zotit. Dhe Zoti në mënyrë të çuditshme i bekon. Nga Gambia, Amir sahibi shkruan që një zonjë e quajtur Fatima Gjalu Saheba, që është 49 vjeçare dhe që është nga Nyamina West, nga fshati Këndanami, dhe asaj kur i kemi bërë thirrje për kontributet, më tha që nuk kam as pak lek. Mirë po, para pak kohësh, një shoqe ime më ka dhënë dhurat një pul. Tani, shikoni edhe ky shembull është ai që ndodhi në Kadian në kohën e kalifit të dytë, që një grua solli pul bashkë me vezët, edhe kjo zonjë e solli këtë pul dhe tha se nëse xhamati e pranon këtë si kontribut do ta jap. Xhamati e ka pranuar. Edhe më pas tha që unë jam shumë e shqetësuar për xhaxhain tim, i cili është i vetmi kujdestar për familjen tonë. Dhe ai para pak ditësh është në burg dhe ka marrë pretencën që ka prishur sigurinë e shtetit dhe për 7 ose 8 vjet do të jetë në burg. Edhe më pas ajo pra dha kontributet dhe më shkroi edhe mua letër për lutje për lirimin e xhaxhait. Dhe kushdo që ka dëgjuar për lirimin e tij, sepse xhaxhai u lirua pas pak kohe, sepse gjykata e shfaqsoi atë, dhe kushdo që e dëgjonte tha se kjo është një mrekulli, sepse për këtë pretencë askush nuk lirohet. Edhe xhaxhai kur e mori vesh që mbesa pas ka paguar kontributet në këtë formë dhe i ka dërguar dhe kalifit të kohës letër për lutje, u ndikua jashtë mase dhe kuptoi vërtetësinë e xhamatit dhe e pranoi xhamatin. Me bekimin e Zotit, Fatima Sahiba rregullisht jep kontributet, bën edhe tabligh të tjerëve dhe tregon edhe bekimin e
kontributeve dhe se si xhaxhai I tij u lirua nga burgu dhe ju zgjidhen vështirësitë. Pastaj jo vetëm në Afrikë, por ahmedianët po shtohen në sinqeritet edhe në vendet e zhvilluara dhe tregojnë shembujt e tyre. Misionari I xhamatit nga Australia, Sejed Daud Ahmed Sahibi, shkruan që një djalë I ri ahmedian nga Melbourne, I cili është student në një universitet, sipas premtimit e kishte paguar kontributin e Vakfe Jadidit. Mirë po, ditën e gjumas, kur kam bërë nxitje për gjithë antarët, ai përsëri bëri një premtim për $550 dhe të nesërmën edhe e paguaj. I riu në fjalë punon part-time edhe çdo 15 ditë, pas çdo 15 ditësh nga universiteti ai merr $530, por këtë herë ai mori $1232, të cilin nuk e shpresonte. Edhe ai thoshte që kjo ishte bekimi I kontributeve. Amir Sahibi I Fijis thotë që një antar I xhamatit që është nga fshati në Servanga, që është shumë I sinqert dhe shërben si sekretari I financës në xhamat, thotë që kur kam filluar të jap kontributet, Zoti më ka bekuar punën. Bashortja e tij ka ardhur nga një familje krishterë dhe ajo vetë thotë se gjithë bereqeti është për shkak të kontributeve, por ndryshe neve nuk na përfundonin borxhet. Nga Benini kemi një xhamat të vjetër, edhe aty misionar Sahibi Hamid Sahibi thotë që vendasit këtu në përgjithësi merren me bujqësi dhe mbjellin pambuk. Fshatarët kishin mbledhur pambukun në një vend në mënyrë që ta çonin në fabrik, po pa pritmas aty ra zjarr dhe miliona lek kanë pasur humbje dhe vetëm një njeriu nuk ju doq pambuku. Banorët thanë që kjo ishte një mrekulli dhe thanë se Zoti të ka shpëtuar. Ai thoshte që unë besoj në Zot dhe unë jam I bindur që Zoti ma ka shpëtuar punën sepse unë jam ahmedian dhe çdo muaj jap kontribut në rrugën e tij. Nga Kango Brazil, misionar Sahibi thotë që një zonjë, Madam Aisha Sahiba, që është mësuese në një shkollë shtetërore, erdhi bashkë me të birin në shtëpinë e misionit dhe tregoi vështirësitë e saj financiare dhe tha që përveç kësaj edhe bashorti nuk I jepte asnjë lek. Edhe për këtë arsye edhe ajo kishte marrë shumë borxhe nga të kaluarën dhe gjysma e pagës kalonte pikërisht për t'i larë borxhet. Thotë, duke dëgjuar këtë, I thash, misionari I thotë se I thash që të shkruante një letër kalifit dhe për lutje dhe së dyti të paguante rregullisht kontributet në rrugën e Zotit sipas mundësisë. Thotë që ajo me njëherë më shkroi letër duke më drejtuar mua edhe më pas vendosi të paguante rregullisht edhe kontributet. Edhe e paguaj edhe nga ana e saj dhe nga ana e familjes. Nuk kaluan shumë ditë që bashorti vet filloi të paguante qiranë e shtëpisë, pagesën e shkollës dhe gjithashtu motra e saj e madhe që e kishte zaptuar gjithë pasurinë të atit dërgoi papritmas 100.000 frank sifa dhe ajo zonjë e mori në telefon misionarin e xhamatit dhe tha se gjithë kjo ndodhi për shkak të bekimit të kontributeve dhe solli 10.000 frank sifa të tjera si kontribut. Sedër Lejna, kryetarja e grave e Kanadas, thotë që njëherë patë një takim me vajzat e universitetit edhe një nga ato asaj I thash që duhet të kontribuosh në rrugën e Zotit dhe ajo vajzë kishte $50 në xhep
Dhe si studente, kjo shumë ishte shumë e madhe për të, por ajo tërësisht, domethënë, e dha në rrugën e Vakfe Jadidit, edhe pas 2 javësh ajo mori një bursë $800 nga universiteti dhe tha që kjo ishte bekimi i kontributeve. Kemi një Ahmedian nga Egjipti, Abdurrahman Sahibi, ai thotë që ai më ka shkruar mbase në qershor këtë vit dhe thotë që gjuman e kaluar un kam pasur 100 pound egjiptian dhe 50 për tyre i dhash në rrugën e xhamatit dhe 50 e mbajta për vete. Un banoj në një vend ku nuk kam asnjë të afërm dhe përveç Zotit nuk është askush me mua. Edhe rruga më vjen me vonesë zakonisht dhe por pas kësaj më erdhi shumë shpejt edhe un prita 2 ditë dhe pas 2 ditësh kur shkova pash që rroga jo vetëm që kishte ardhur, por ishte 60% ishte rritur. Edhe un kam vendosur tani që gjysmën e kësaj ta jap në rrugën e Zotit. Lutuni që Zoti të ma forcojë në besim. Nga India, përgjegjësi i Vakfe Jadidit Salim Khan Sahibi thotë që isha në një udhtim në provincën Gujarat për Vakfe Jadid dhe morë në telefon një antar të xhamatit dhe thash që për 1 orë do të jemi në shtëpinë tuaj. Kur vajtëm pas 1 ore edhe teksa po bisedonim me të, ndërkohë pa prit mas erdhën 2 njerëz dhe biseduan me të dhe morën frigoriferin e shtëpisë dhe ikën. Pyeta cila është situata? Ai tha se ju më thatë se pas 1 ore do të vi, edhe unë nuk kisha asnjë lek për t'ju dhënë. Edhe kishim këtë frigorifer edhe e shitëm. Edhe këtë shumë inshallah do t'ju japim juve. Unë i thash se pse ishte kjo nevojë. Mos e bëni këtë gjë, ktheni frigoriferin. Mirë po ai nuk u bind dhe tha që nuk është e mundur që një njeri të vi nga qendra e xhamatit në shtëpinë tonë edhe të kthehet duar bosh. Zoti vetë do ta bekojë para tona. Allahu e bekoft. Edhe tha që frigoriferin do ta blem prap. Pra ka shumë njerëz që janë edhe nevojtar, por prapse prap japin kontribute nga India. Përgjegjësi Vakfe Jadid thotë që Munawar Sahibi po pra thotë që në udhtimin në Jupi në xhamatin Sandën shkova një ditë në një shtëpi edhe ai tregoi arsyet financiare dhe nuk dha asnjë lek dhe tha se hajdeni nesër. Te nesërmën kur shkova përsëri tek ai, përsëri ai tha se nuk më kanë ardhur lekët akoma. Shikoni pra edhe fëmijët se sa shumë të pasionuar janë për të kontribuar në rrugën e Zotit. Ishte një vajzë vogël që dëgjonte gjithë këtë dhe erdhi tek babai dhe tha që ti më ke premtuar që nga që po vjen dimri dhe do më blesh kopucët. Edhe këtë shumë që e ke mbajtur për mua, ma ep mua. Ajo insistoi edhe e mori shumën edhe atë shumë e dha si kontribut në Vakfe Jadid, duke thënë që këpucët do më vinë prap, por qenda pra kontributet du t'i jap tani. Unë në fakt kam dhënë udhëzimin që xhamati të kujdeset për shtëpitë e tillë. Nëse njerëzit e tillë japin në rrugën e Zotit, nuk duhet t'ia merrni. Nëse prap ata insistojnë, atëherë merrni, por më vonë duhet të kujdeseni për shtëpinë e tyre. Përgjegjësi i Vakfe Jadidit po nga India, Farid Sahibi thotë që në muajin janar, në muajin nëntor, udhtova në provincën Jupi për Vakfe Jadidin dhe mora vesh që një shtëpi prej shumë vitesh nuk ishte në kontakt me xhamatin. Kur shkova dhe kontaktova dhe shkova, ata thanë se ne duam të japim kontributet jo vetëm në arkën Vakfe Jadid, por në të gjitha arkat e xhamatit. Kështu që zotëria në fjalë
llogariti se sa do të ishin kontributet e tij e të familjes së tij në të gjitha arkat e xhamatit dhe aty për aty dha 15000 rupi për Vakfe Jadidin. Në këtë mënyrë nga bekimi i Vakfe Jadidit një familje që ishte shkëputur nga xhamati u bashkua edhe një herë. Kështu që siç u thash që nganjëherë përgjegjësit tregohen të dobët dhe nuk i kontaktojnë xhamatet, madje disa herë për shumë kohë, prandaj i gjithë sistemi duhet të angazhohet dhe duhet të gjallërohet. Këto ishin disa nga ngjarjet që tregojnë se aty ku njerëzit sakrifikojnë për hir të besimit, na tregojnë gjithashtu vërtetësinë e Hazret Mesiut të premtuar alayhi salatu wasalam, vërtetësinë e xhamatit dhe se ky xhamat është prej Allahut të Madhërisëm. Allahu bëft që besimi dhe bindja e xhamatit gjithnjë të shtohet dhe ne gjithmonë të shtohemi në sakrifica për të arritur pëlqimin e Allahut të Madhërisëm. Vitin e kaluar sakrifica që dhan, pra vitin që lam pas sakrifica që dhan xhamati ndërkombëtar në këtë arkën Vakfe Jadid do të tregoj tani me bekimin e Zotit të Madhërisëm. Me 31 dhjetor viti i 60 i arkës së Vakfe Jadidit ka përfunduar dhe nga 1 janar filloi viti i 61 i saj dhe gjatë vitit që lam xhamati nga e gjithë bota ka kontribuar 8.862.000 pound britanik në këtë ark, që 842.000 pound janë më shumë nga viti i kaluar. Alhamdulillah. Për nga kontributet, Pakistani renditet në vendin e parë dhe pas tij vijnë pra 10 vendet e para në Vakfe Jadid, Anglia, së dyti Gjermania. Në arkën e Tehrik e Jadid ishte kundërta. Në vendin e tretë është Amerika, pastaj Kanadaja, India, pastaj Australia, një shtet arab në vendin e 7 dhe në vendin e 8 Indonezia, në vendin e 9 prap një shtet arab dhe në vendin e 10 është Ghana. Mashallah, edhe Ghana ka përparuar shumë këtë herë. Për nga monedat vendase, xhamatet që kanë bërë përparime të dukshme në krahasim me vitin e kaluar janë Kanadaja, ka përparuar jashtëzakonisht shumë, pas tij vijnë vendet afrikane, Nigeria, pra 83% ka shtuar, Mali 55%, Sierra Leone 45%, Kamerun 45% dhe Ghana 24%. Pra këto janë vende që kanë kontribuar më shumë në monedën vendase në krahasim me shtetet e tjera. Për sa i përket numrit të pjesëmarrësve, gjë e cila është kryesorja, me bekimin e Zotit këtë vit 1.6 milion ahmedian kanë kontribuar në këtë ark, pra në arkën e Vakfe Jadidit, ku pjesëmarrësit e rinj janë 268.000 veta. Në këtë aspekt 10 vendet e para janë Nigeria, pastaj Sierra Leone, pastaj Niger, pastaj Benini, pastaj Mali, Cameroon, Ivory Coast, Senegal, Burkina Faso dhe më pas Gambia dhe gjithashtu Guinea Bissau, Kenya, Tanzania dhe Zimbabwe kanë punuar mirë në këtë drejtim. Në Vakfe Jadidin, pra Vakfe Jadid ka 2 sektor, një për fëmijë dhe një tjetër për të rritur. Për këto sektor më shumë punojnë Pakistani dhe Kanadaja, por si vjet edhe Australia. Të rriturit, 3 vendet e para të Pakistanit janë Lahore, Rabwa dhe Karachi. Përsa u përket provincave të Pakistanit, renditja është si vijon: Islamabadi, Rawalpindi, Sargodha, Gujarat, Umarkot, Hyderabad,
Mirpur Khas, Dera Ghazi Khan, Kotli Azad Kashmir dhe Quetta. Kurse për sa u përket xhamateve brenda Pakistanit janë Islamabad Township, Gulshan Iqbal Karachi, Samanabad Lahore, Rawalpindi Town, Azizabad Karachi, Delhi Gate Lahore, Mughalpura Lahore, Sargodha Town dhe Dera Ghazi Khan Town. Tek fëmijët, 3 xhamatet e para në Pakistan janë Lahore, Karachi dhe Rabwa. Për sa u përket provincave brenda Pakistanit, këto janë vendet e para: Sargodha, Rawalpindi, Gujarat, Faisalabad, Hyderabad, Narowal, Dera Ghazi Khan, Kotli Azad Kashmir, Shekhupura dhe Baden. 10 xhamatet e mëdha të Anglisë që kanë kontribuar më shumë në arkën Vakf-e Jadid janë Worcester Park, Masjid Fazal, Birmingham South, pastaj Gillingham, pastaj Birmingham West, pastaj New Malden dhe pastaj Glasgow, pastaj Islamabad dhe më pas Putney dhe në vendin e 10 Hayes. Kurse rajonet brenda Anglisë janë London B, London pra London B, London A, pastaj Midlands, North East, Middlesex, South London, Islamabad, East London, North West dhe Hertfordshire dhe pastaj Scotland, pra Skocia. Dhe 10 xhamatet e para të Amerikës janë pra në arkën Vakf-e Jadid, Silicon Valley, Seattle, Detroit, Silver Spring, Central Virginia, Boston, Los Angeles East, Dallas, Houston North dhe Orwell. 5 xhamatet e mëdha të Gjermanisë që kanë zënë vendet e para janë Hamburg, Frankfurt, Wiesbaden, Grossgrau dhe në vendin e 5 Morfelden, Waldorf. Kurse xhamatet e vogla të Gjermanisë janë Rogermark, Neuss, Mediabad, Nida, Freiburg, Koblenz, Florsheim, Weingarten, Pinnenberg dhe Langen. Rajonet pra imarat e para të Kanadas për nga kontributet janë Vaughan, Calgary, Peace Village, Brampton, Vancouver dhe Mississauga. Dhe 10 xhamatet e para të Kanadas janë Durham, Edmonton West, pastaj Saskatoon South, Windsor, Bradford, Saskatoon North, Montreal West, Lloydminster, Edmonton East dhe në vendin e 10 Abbotsford. 5 xhamatet e Kanadas që kanë punuar më shumë për sektorin e fëmijëve të arkës së Vakf-e janë Durham, Bradford, Saskatoon South, Saskatoon North, Lloydminster. Kurse 5 rajonet imaret pra e Kanadas që kanë punuar më shumë për sektorin e fëmijëve të kësaj arke janë Peace Village, Calgary, Vaughan, Vancouver, Weston. Provincat e Indisë për nga kontributet janë Kerala, Jammu Kashmir, Telangana, Karnataka, Tamil Nadu, Odisha, West Bengal, Punjab, Uttar Pradesh dhe Maharashtra. Kurse xhamatet e para të Indisë janë Calicut, Hyderabad, Patapiriam, Qadian, Kolkata, Bangalore, Kannur Town, Pengadi, Karulai dhe Karunagapalli. 10 xhamatet e mëdha të Australisë që kontribuan më shumë janë Castle Hill, Brisbane Logan, Marsden Park, Melbourne Long Warren, Berwick, Pesith, Plumpton, Blacktown, Adelaide South dhe Canberra. Xhamatet e para të Australisë për sektorin e fëmijëve janë Brisbane Logan, Pesith, Brisbane South, Melbourne, Berwick, Adelaide South, Melbourne Long Warren, Plumpton, Castle Hill, Marsden Park, Mount Druitt. Allahu u bekoft pa mas sakrificë bërësve, pasuri dhe fëmijët, i shtoft në besim me sinqeritet dhe e bëv gjithë se cilin të synoje vetëm pëlqimin e Zotit edhe në fjalët edhe në veprat e tij. Pas namazit do të udhëheq një gjenaza që e kemi këtu, e cila është
Ali Gover Munawar Sahib të Anglisë, i cili me 23 dhjetor të vitit të kaluar, duke shkuar në Gjermani në afër qytetit e Kolonit, në një aksident ndroi jetë, u qa goma voziste e ama, vet fëmia ishte 5 vjeç që ndroi jetë. Ai ky fëmijë ishte i dedikuar para lindjes. Gjyshi i tij Chaudhry Munawar Hafiz Sahibi ishte nga Narowali i Pakistanit dhe Aliut i kishin vënë emrin nga stërdyshi i tij, i cili ishte Ahmediani i parë i fisit edhe ishte edhe gjithashtu sahabi Mesihut Premtullahi sallallahu alaihi wasallam. Kurse gjyshi nga nëna ishte nga Hyderabadi i Indis dhe e ama e ti djali që ka ndruar jetë punon në zyrën tonë, si që thash, pikrisht ajo e ngaste makinën, ndërkohë ishte shoqëronte edhe gjyshja, edhe ato janë të lënduara, janë në spital. Allahu e mëshiroft. Edhe nëna alhamdulillah është treguar shumë e duruar. Zoti i dhënë durim, e ka përballuar këtë vështirësi me durim të jashtëzakonshëm. Fëmijët natyrisht që janë të pafajshëm, edhe ky fëmijë, si çdo fëmijë tjetër që vdes, Allahu i madhrishëm e fut direkt në xhenet. Allahu u dhënë durim prindërve edhe kuraj, edhe u dhënë edhe një zëvendës tjetër. Pas namazit, si që thash, du të udhëhet gjenazën. Gjenazja është e pranishme, unë do të dalë për jashta dhe ju do të qëndroni këtu në xhami dhe do të merrni pjesë në gjenaze. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله